Ishte para partë të funksionalizoj në qershor, më pas ishin muaj shtatore të torë, kur krye prokurori i shtetit Aleksandër Lumezi premtoj se zyra për përgjime do të filloj punën, por kjo zyrë tani zyrtarisht është funksionalizuar më 1 nëntor të këti viti. Zëdhënësja e prokurorisë së shtetit Liridona Kozmaçi ka thënë televizionit se kjo zyrë që nga data 1 nëntor është duke punuar si që është e para parë me legjislacionin në fuqi. Ju informoj se kjo zyrë ka filluar të funksionojë më 1 nëntor 2016, pra nga kjo datë zyra për të cilën keni pyetur është duke punuar ashtu siç është e parapar me legjislacionin në fuqi, por nga shoqëria civile po kërkojnë që të kihet kujdes gjatë zbatimit të ligjit për përgjimet, që mos të shkelen të drejtat e njeriut dhe që qytetarët të kenë të drejtë ankese në rastet kur pretendohet se ka shkelje. Pritshmëritë e institutit Kosovës për drejtësia në radhë parë që zyra të ushtroj kompetencat të funksionit e sajnë në bastë ligjet, duke kushtuar rëndësi të veçantë drejtave dhe lirive të pandehurëve, dhe më thonë procedurët personave të cilat mund të jenë subjekt të këtyre përgjimeve. Duke njohur praktikën e drejtëtanëshme ku kemi një numër të jashtëzakonisht të madh të qytetarëve të Kosovës të cilat janë përgjuar dhe të cilat asnjëherë nuk janë informuar lidhur me këto përgjime në rastet kur është konstatuar se nuk ka elemente të drejtë penale. Ne presim që kjo zyrë këtë obligim ligjor të përfundoj, sikur se presim që qytetarët në rase kur dyshojnë se përgjimet e kryer në kundështim me dispozitat e ligjit apo të kodit të procedurës penale të kenë të drejtën dhe të bëjnë ankesë në panelin e themeluar nga Këshilli Gjyqësor të Kosovës. Kërkesa nga bashkësia ndërkombëtare që të formohet zyra ndërlidhëse për përgjime në kuadër të kryeprokurorit të shtetit del të jetë e çolluar. Vendosja e pajisjes elektronike informative në zyren e kryeprokurorit ka shumë anë pozitive, sipas ekspertit të çështjeve të sigurisë Avnis Lami. Mundësia për keqpërdorime të përgjimeve minimizohet sepse zyra ndërlidhëse është urë ku në të gjitha përgjimet ka qasje dhe e cila aktivizon dhe ndalon përgjimin e një pajisje fundore. Dhe ana tjetër pozitive e kësaj zyre është se nga dalë prokurorit dhe prokurorisë po jepet hapësirë të veproj ashtu si duhet dhe aty ku e ka vendin. Një ditë do të vjenë kur para krye prokurorit do t'ju dridhen këmbët të gjithë dhe pa marë parasysh pozitën dhe funksionin. Në këtë zyrë do të punojnë përgjegjësi i caktuar për mbikëqyrje, i cili caktohet me vendim nga ana e kryeprokurorit të shtetit, një zyrtar ligjor dhe 3 zyrtar të teknologjisë informative.